Mishë të nderuar, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Glamour Zone edhe këtë të premte. Jemi në limuzinën Autoservice, e cila vazhdon të na shoqëroj për të dytin vit radhas dhe është kompania më korrekte e mundshme, kështu që mos harroni të kaloni andej. Dhe sot kam një nga aktorët më të mirë, më të veçantë edhe më të dashur. Nuk flas vetëm personalisht, besoj se flas në emrin e të gjithë shqiptarëve, sepse këtë vërteton vëmendja e gjithë secilit prej jush që keni prej vite ndaj tij. Është për të dytën herë në Glamour Zone, por e kam pritur aq mirë këtë herë sepse herën e parë ishim në një studio për shkak të pandemisë, këtë herë në limuzin Elbana Bogdo. Mirë se të gjeta. Faleminderit që pranove ftesën. E pranova ftesën, nuk e kuptoj se duhet vi dy herë në Glamour Zone. Nuk e di çka ka kaq glamour tek unë. Është e brëndshme, po nuk e shfaq, ë? Okej. Sa po ka nisur sezoni i ri i Klanifornias? Suksese. Faleminderit. Të gjithë aktorëve dhe ty me që të kam këtu. Dhe vura re që ka nisur me spektator, një ndryshim pas pandemisë, pas Covidit. Besoj që keni mirëpritur për një kohë të gjatë këtë, apo jo? Po. Ka qenë një sezon stresant, se zakonisht fillimi i sezoneve është pak stresant. Apo jo, ka qenë i qetë? Jo specifikisht. Unë është gjithmonë njësoj. Aktrim ishë aktrim, si me spektator, si pas spektator, të t'ja bësh maksimumin, t'ja bësh rolin sa më mirë, nuk ka në një. Unë sështë se më shtohet ose më paksohet nga zëllimi edhe dëshire edhe euforie e brëndshme që ndjenë aktori kur bën një rol mirë ose kur bën keq. Ti njësoj ke performanse? Po. Kam lexuar në internet për ty, kur po shikoja mbrëmë, gjatë një stand-upi në qytetin e Shkodrës, ke bërë disa batuta për Rozafën, është që qytetarët janë keq kuptuar dhe është denoncuar kjo si gjë dhe është që aq keq shkoi sa që përfundoi në përplasje fizike të. Që më kanë rarë mua në Shkodër. Po, sa e vërtetë është kjo? Do më mendoj, po të ishte vërtet, ne do kishim video se shqiptarët shuan për të mbajtur telefonin dorë, po me që nuk pati. Çfarë ndodhi në foj? Nuk ndodhi asnjë gjë, nuk e di pse as kishte lidhje fare as me Rozafën as për. Pas nuk ndodhi, nuk ka ndodhur asnjë gjë. Domethënë ti nuk e bër batuta që ata kanë mbetur të ofenduar? Kan bër batuta, kanë qesh me lot. Nuk u ofendua asnjë. Kërkoj ke menaxherin të shumitar. Okej, okay, domethënë nuk ka pas mbrim, nuk e di se si nga dolën këto. Foli një idiot, domethënë që. Po, ka dërguar. Po, kur të ra aty në Shkodër. Po. Edhe kaq. Jo, mesazhin pastaj se ma treguan dhe mua, kishte dërguar një portal në Shkodra televizion ku diun çfarë ishte që erdhi filmoi aty. Edhe tha që nëse ka ndodhur kjo, tha aktori duhet ta denoncoj pa pikë diskutimi, tha. Aty ishte një televizion lokal në Shkodër, nuk e më mund se kush, që ka filmuar gjithë stand-upin. Okay. Nga fillimi deri në fund. Dhe stand-upin dhe pse që një pjesë ishte edhe një këngëtare shkodrane një kohë aty që këndonte. Dhe na morën leje që a mund ta filmonin, e filmuan dhe e transmetuan të gjithë nga fillimi deri në fund. Nuk ka patur asgjë. Okej. Okay. Megjithatë nuk e di se si në një farë mënyrë më kanë rrahur mua në Shkodër. Po mirë, çfarë. Njerëz që qeshin. Po nuk reagoj me këtë. Po. I lexoj, nuk më bën përshtypje. Jo, të pyeta sepse kjo qarkullonte në shumë portale dhe nuk është mirë që një aktor shkon, bën humor, i bën njerëzit të qeshin, sjell gëzim në jetën e tyre dhe të përflitet në mënyrën më të keqe të mundshme për gjërat pa vërteta, por u sqarua që nuk ka ndodhur asgjë. Po të më kishin rrahur Ester do e merrje vesh. Se jam tip që nuk të lë kështu të më rrahesh edhe të ri kotën. Jo se jam në një fort, po do e kishe marrë vesh. Veten e mbron. Po. Për veten të një fort. Së bashku me Albanon, do të kalim tani në një quiz që unë kam përgatitur për të. Ndjekim siglën, rikthehemi në Glamour. Albano Kuici titullohet Momentet më gazmore me. Unë do të them emrat e disa kolegëve të tu dhe ti do më thuash momenti më gazmor që ti ke me secilin prej tyre, okay? Okay, dakor, që nga shumë kuici interesant, po mua s'para më zë gazi. Para qesh.
Atë e di se ma ka thënë të gjithë aktorët e Klanifornias që kam patur, po le shpresojmë që do kesh. Okay? Ose po ndryshojmë, me që ty s'të zgaz di kollaj, momentin më gazmor që ata mund të kem patur me ty dhe ta kanë thënë më vonë. Po, s'kam si ta hamendsojmë nga shqiptarët. Ta kanë thënë, problemi ty. Ta kanë thënë. Okay. Momenti më gazmor me Rodina dhe Mbacajn. Po ti me ndoji. Nuk e asë një me. S'ka. Okay. Momenti më gazmor me... Do me thëmë falë që të sjarojmë. Gazmor, ti e ke fjallin që do me thënë njerë që ka ndodhur diçka dhe kemi qeshur shumë dhe mbahet mend, apo jo? Se nëse vemi në varrim, ne shkojmë në punë, le bëjmë humor ditë për ditë. Ose ty si rrallë herë një njeri të ka bërë të qeshësh, Rodina për shembull. Jo. Jo. Shko, ti bje kuizit shkurt, asnjë nga puna, asnjëherë. Po. Do të thonë kështu që të qeshën, kështu kaq gazmosh ata mbajnë mend sa shënoj. Jo. Lista? Jo. Juli? Jo. Genti? Jo. Po zotë. Po jo, nuk jam njeri që s'para qesh kështu. E di, me lëmë. Më ka zënë njërë kështu në sken, jo njërë, një dy herë kështu, po kur kemi ngatruar tekstin ose kështu, këto vitet e karantinës ishin pa publik, ngatruar me njërë tekstin, ngatruar me aq keq, sa biles më kanë nxjerrë një video kështu. Kam qeshur aq shumë, dhe turi po më fliste nga regjia, thoshte vazhdo, i thash prit, vëllai, i thash 2 sekonda të mbledhim veten, se po vdes në sken nga të qeshurat. Isha me Julin, me Visianin, me kështu ishim, duke, dhe me Egin, duke xhiruar një skeç. Edhe aty e mbaj mend që më ka kapur e qeshura. Ishte një skeç tjetër që kam bërë prapë me Egin dhe me Visianin. Ne ishim dy polica dhe Visiani që i burgosur dhe transportonim në një vend tjetër. Edhe më kapi e qeshura se unë bëja një polici nuk merre vesh kur fliste. Edhe supozoi që Visiani nuk duhet më kuptonte atë rolin tim, roli Visiani nuk duhet ta kuptonte kur fliste. Dhe ai më kupton dhe shumë mirë, sa kur fliste Visiani, fliste normal fare, shqipe kështu letrare. Pa. Unë pyetë Egin, qa thotë mori? Dhe ati, do më të jam dy momente mbaj mëndë, po kështu s'para më kape qeshura, nuk... Specialitet e këti bësh njërës të qeshën. Biles, ajo që... Së dy për kam specialitet. Jo, e ke këtë. E ke dhe unë po ta them nga një këndrështrimi i ashtëm, ajo që njerëzit i bënë edhe më shumë për qeshur të tyre që ti e thua batutën serios. Nuk të lëviz qërpiku. Njerëzit mund të jenë duke qeshur me lot dhe ti vazhdon i ftohtë. Në momentin që batuta bëhet dhe aktori qëndron i ftohtë, njerëzit i bën më shumë për qeshur. Kjo është ajo më e shpeshta që un kam dëgjuar për ty nga njerëzit. Kuicin në dështoj totalisht Albano, nuk e bën njerëzit për qeshur me gjitha të. Të mundohem të sfidoj nëse do të mere përsi për diçka. Në kur iftoj, disa nga aktorët e Klanifornia dhe i them, më imito kolegët e tu, as të gjithë më thonë nuk është se kam specialitet të imitimin. Te ty shkëlqejnë të gjithë. Ma më imitojnë të gjithë. Të gjithë. Dhe nuk po them të imitojnë, shkëlqejnë. Egi më tha, Egi më tha, të lutë e mester, këtë mos ma thua e si për zotin nuk jam tipi imitimesh. I thash, po ti të ndohë një herë, e disi të ka imituar Albano. Në imitoj ma, filloj bërtiste. Po, mu duke se kur të kisha për balë, Juli e një taj gjë. Ata të ndohëm një herë nëse unë do të kërkoja, të mi imitoje tre nga kolegët e tu, mu ndohu shumë, kë do mi imitoje dhe si do të imitoje. Ku di ju në shkreti? Kë do të ti imitoj? Kë e këti më kovaj? Po kë do ti se unë imitoj të gjithë? A, imitoj të gjithë? Okej. Vetëm meshkujt apo dhe femrat? Po femra, meshkuj, transgender, s'kemi, po të kishim dhe imitoja. Femrat, dy femrat e Klanifornias, Rodinën edhe Lisa. Rodinën, po. S'kemi një parësyrë. Qëfar ashtë kjo, mërë? Po nuk është këtu në tekst, vla. Jo mërë këshu pa tekst, nuk e bajën, se pas taj dhe në skenë këmë banë këshu qërap. Jo. Mirë pra. Po. Këtë do tjetër? Cubin? Lisa. Cubin. Lisa. Lisa ka 3 vjetë që nuk është me të Klanifornjat. Po mërë ku ka qënë? Se është, do me dhe njëfet si prototipe nga publiku ajo. Lisa si prototipe ka 3 vjetë me qësë është. 4 fare. Më falë, Cubin. A Cubi, së është po vërë e Cubin, ha? Cubi, në fakt, nuk mund të imitoj kështu si Cubi, si ti, po mund të imitoj gjdo rol që bënë Cubi. Se, po thoj, shumisën e roleve i ka me mua. Rolin që ty të përqem më shumë nga Cubi, si imitoj? Rolin më gazmor të Cubi. O, lesë se bëj se i bje kështu pasaj si kur rolin më gazmor. Rolin, përmendimin tim, rolin më gazmor që bënë Cubi, ishtë o groja e Gjirokastrite që bënë, po e bënë bashkë me mua, që jam buri Gjirokastrite. Dhe Cubi aty, në fakt, mi imiton mua. Se unë e kam bërë Gjirokastritin i pari vetëm.
që të dy xleja dhe unë e bëja këtë tipin, kështu që i merr goa dhe mezi fliste gjirokastriçe. Dhe cub, ndërsa cubi bëri një grua normale, që thjesht fliste si nga jugu. Pastaj filloi dhe më imitonte mua, kështu që i bie le nuk e bëj fare. Jul dedën. Jul dedën, okay. Më thua një gjë, ti je Alban, unë jam Juli, më thua çfarë duash ti? Më bëj një pyetje ose një, më thuaj diçka çfarë, se ta imitojmë direkt. Po se çka dita sot? Një sekund, më pak telefon. Se çka dita sot? Au love. Po kemi shumë punë, më lëre telefonin. Ha morva. Na le të jetoj morva, çfarë ke mor? Urdhro mor Krisht mor zot. Ha. A pëlqen kjo foto që nxorrën në Instagram? Po, po si do ti, të m'pëlqej apo jo? Genzeneli. Zoti më. Genzenelin. Po. Jemi von, jemi von, jemi von, jemi shumë von, jemi shumë von, jemi shumë von, jemi shumë von. Endri, endri bluzat e lutem, endri bluzat lutem, jemi shumë von. Jemi shumë von, jemi shumë von, jemi shumë von, jemi shumë von, është të merë, është të merë, nuk punojtë shumë, punojtë shumë, është të merë. Ja, kam shfaqen e basan për dy orë, për kështë si do mbrojmë, për kështë si do mbrojmë. I shkretit e s'ka fasa ishë me vërte në për shfaqës të ndi këte. Egin. Egin. Lëllë, që, gjem, ishë dhe, tegëm i bjerë. Ja, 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 sështë. Ti se di këtë tikun që ka egi, po ne të punë zedim gjithë se këtu në televizion nuk e bën. Ja bën syrit këshu, e fërkon edhe a bën këshu. Pa dashje, ka si instiktive, e bën këshu. Isha dje vë shkova, jo, jo, për. Olë zbëlluku. He? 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 Po se në shkoj puna atë? Mirë! A të pëlqen kjo roli i re? Me thonë vërtetën, a nuk e këmë lecu fare. Me mor vesh kuj se këmë lecu. Jam për do ditë, së të këmë një zonin. Po, Alvana. Visian nuk senajnë, po. Visianë. Ju kërkoj ndjes miqë. Madje, madje, unë ju kërkoj dhe ndjes. Shkëm ma betësh. Po i ka vlandi në lera atë është në punë tonë, ma betë kotë. Si? Po i... Ure... Që është visja në jetë në përdiqme? Më thë, nuk fletë se po të foli, pas taj të këput në i perët. Edhe... Silet, është i sjetëshme. Kush ngjeti? Andrea. Andrea në imitoj kur bëj Halimin. E ke parë atë rolin që bëj Halimin? E, më përveç me. Imitoj Andrea në të Halimin. Po Turin dhe imitoj e dhëtë? Jo. Po Marinën? Jo. Pas, ka Marinën që Halimin? E s'ke që imitojnë, tha, po... S'kam si bëjmë i bukur me zorë. Së bashku me Albanon do t'kalim tani në kuicin, tuaj të preferuar. Është rubrika pyetje hot. Mendoj që do jetë rasti më i dështuar i mundshëm në këto 3 vite emision, se kjo është ato pyetje të kryqë, po në the një pyetje si kleshme do të ta një spec. Lej specat në fund. Urdhro, sa thash e di që do më dështoj, nuk më la ti vija pikën fjalis. Ndjekim stiklin, rikthehemi në glamour. Po ja u them fillim, po i mbaj për procedurë. Ma do rubrika e di që s'do ha asnjë, po s'kemi çfarë bëjmë. Albana. Urdhro. Ta ka, kot po ta them këtë procedurë, nëse unë të bëj një pyetje të cikletshme, ti s'përgjigjesh ha këtë, po. E te kalojmë këtë pjesë. Mund të çuditsh, mund t'ja dhe të gjitha. Jo, mos se nuk do flasësh dot, mos, mos. Është bërë virale një deklaratë që ti ke dhënë gjatë muajve të verës për vajzat dhe ke thënë kush dëshiron që të qëndroj pra me e le të paguaj 700 euro? Është budalla, kishte thjesht një shaka edhe. Portalet e kanë marrë shumë seriozisht. Nuk e kanë marrë seriozisht, i një të gjithë njerëzit që shkruajnë në portal, jo njerëzit që i kanë portalet, mëse shumëti, edhe e di shumë mirë që nuk e kanë marrë seriozisht. Thjesht nuk kanë çfarë bëjnë, është si puna e traurës. Okej. Okay, nuk është e vërtetë. Ka patur ndonjë që e mori seriozisht ndonjë vajzë dhe të bëri një ofertë? Po. Kishte një vajzë që mori shumë seriozisht, i vetëm i rizë duhet të merrë seriozisht një gocë që unë shoqërohesh ato kohë. Tha ma çaj ke këto tha. Edhe u zum.
prezhë. Kam bërë shaka, kam bërë shaka ajtash. E mori vesh gjithë Shqipëria që ishte shaka, vetëm e mori seriozisht, ajo ishte më afërt. Jo, po, perën ti se ke marr vesh as ti, as portalet. Unë e mora vesh. E mori vesh ishte shaka. Unë e mora vesh. Ajo se mori vesh, çfarë bëj? Mjaftoi kjo për tu ndar apo e mbyllët? Shpejt e shpejt si problem. Jo, zgjatëm ne 2 muaj pastaj. Oh, okay. Kam parë një intervistë tënde me qemit e shakat, okay, ti sqarojmë. Titulli ishte serioz, po me sa seriozitet e ke thënë ti do na tregosh tani. Ke thënë që kur ke qenë i vogël ke shitur drog në Greqi, është e vërtet? Jo. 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 Ka bërë zhurm arrestimi yt në muajin prill. Unë nuk dua të të pyes për asnjë detaj. Por, e vetëm ajo që ndoshta publiku do donte dinte, ishte që gjatë qëndrimit tënd është që ke qëndruar në komisariat 2 ditë. Je trajtuar pak më ndryshe me që je aktor humori dhe njerëzit të duan, apo je trajtuar njësoj si gjithë të tjerët? Të kam bajtur një çik më hatër? Atëherë. Nuk e di çka ka për të bajtur më hatër aty. Po mbaj. Është një dhon kaq, ja që këtu deri aty kaq, edhe ke dhënë polici ri bashkë me ty atë të dërguan se mos vret veten. Polici, sepse do vrasim veten, sigurt. Po, mund të themi kështu, nuk jo s'kishte ndonjë hatër më shumë se tjerë. Të gjithë ju sillnin ushqime familjare të kështu. Cigare, ujë, kafe. Nuk është se keq, ata i keq trajtonin dhe mua më lanë në front mbër të rrugë. Po, mund të themi kështu për të qeshur, ishte një djalë, ishte bërë aksident, për që kështu motorist pizza, që su flagje, nuk e mbaj mëndë dhe. Ishte përplasur mbrapa një foristrade. Ky foristrade që kishte bërë denoncim. I tha kur më ka qelluar me foristradë madhe, tani si mund të vë një motor i vogël picash të godasi foristradën nga mbrapa dhe të dëmtohet shoferi foristradës. I kishte bërë denoncim ai, më dhëm qafa, dua lekë kështu, e kishin arrestuar të shkretin që aty me ne. Bashkë me ne që edhe njëri që kishte plagosi, kishte bërë një plagosje. Që kështu rëndaj. Ky plagosjes e dinte çfarë priste edhe. Po priste mendjen fare dhe nga smunde këtë. I thoshte ju me motor që i bini nga mbrapa po fojstrada dhe e keni kështu 7-5 metri, thoshte, ju kap neni. Seriozisht ke, i thosha i, shpesoj të shikoj, se jam bajta lojnë dhe unë dhe i kërkoj shumë djesë. Kështu. Sa gjynë. Ja, rova me që ti quni su thaqen. Të kërkoj shumë fali, ja, kemi mbajt deri në fund, deri sa nga këshuar më për mazën. Sa gjynë. Ja, pjot Albano me thoshte, Albano është artist, nuk të bini njëni, thoshte, sa e kanë këta që përplasin në fojstrada nga mbrapa, 7-5 metri, ja bin gjithmonë maksimum, thoshte. Gjithmonë maksimum, se vritet ai në foristradë, shtyn fort. Po si mund ta shtysh fort ai në foristradë, asë të vizi, më vetë mua më pyo motori. Ai dhe ishte vrar pak i shkëti, shuja së spital se kënë shuar. E ke 7-5 metri, të ja pyo të libar, ti mos gënjë e ti ori, të se ti artist, 7-5 metri, a bëni me shenjë ati policit, që që mos të jebë vete. E mbatëm ma shu, 28 ora shu. 2 dit? 2 dit, si alëshonim. Thashtë se po më thoje 2 ore dhe të e këtë e pruar. 2 dit, kur dolem aty të në gjykatë që në adha masëm, i tha gjyqtari ikë në shpi, me shkonë në neve këshu. Po këta, koma brënda geni, sa po qaj, po ikë, qaj, gjyqtari u abit, kur i pa dosi qashku, i tha, i ka rënë foristatë nga mrapa, po mirë, i jebi ato lekte prapa kolbit, i tha dhe ikë shpi. I shkret, i se gjuna o Altano, i shkret. Me zoti më falës, a i që galat, pa. Kemi qesh me lotë, se s'kishim si të shtyeshim. Kishim një pa letra aty se kush i kishte lënë. Se aty hynë e dalin, kështu ndrojnë, po. Dit për dit këta, në para burgim. Kishte lënë njëri një pa letra, më ngonin 6 letra. Lozni Murlan me 6 letra mangut. Po mirë më ti e aktor, dole mbas 2 ditësh. Gjë me bukra. Një, pa, ky një se ndrohesh nga policia çdo tetor, një nga këta policat. Tha, va, do të ul, se kishte policë në karike, do të ulish te karike më tamam. Jo, i tash. Se s'doja të më gjaja kështu si pa. Si për këdhelur sy aty e tjerëve. Jo, i tash se kishim ato, ça, ishin sa me qira fjalë, okay, do të dalë tash me ti. Thuaj. Kushte më bler, domethënë nuk e di, më duk vetja si në Somali. Nuk kishte kushte më ndyrësira. E kam dëgjuar këtë. Nuk dhe kur do të them te komisariati numër 3, më thanë, po bëjnë të riu, prandaj kanë lënë kështu, nuk e di, shpresoj shumë. Kushtet a ashulloj kushtet në para burgim, nuk e meritojnë as kriminal të luftës. Realisht, as kriminal të luftës. Skandal. Dy sheqe me dhe nuk ke pse ta preshësh montazh, ashtu ishin realisht dhe duhet të uleshim aty ose të shtriheshim aty, çka do uleshim moment 48 orë. 10 vjet pa undruar. Ja stë që kërma këshu, të pandrora 10 vjetë ato këllëfët, të merë.
S'ishte po ankohem un për vete se do të më prisnin çu në limuzinë të ria se. Dhe un fajtor isha. Po më vrasi më as kriminal të luftës nuk i meritojnë ato kushte. Njeriu kur e ndalon shteti duhet ta vend ti japi kushtet minimale etike. Shi kur pyet aty më thanë që po ndërtohet ajo, po ndërtohen ato materialet e para burgimit edhe do kenë kushte spektakolare. Nu e disa, e vërtet. Shpesoj shumë djeshtë dhe vërtet, se ishte vërtet për të ardhur keq. Edhe një gjë që tash do thosha, një nga këta policat, që ndronin turnet, më tha, shumë, do t'ulesh të karikën, më tha, jo, e tha shumë, s'ka problem. Edhe, doj më fudin më abet, kështë. Tha, mua, ka nëjë punët dhe t'lanë, më tha, më. Për qaj, tash, për kë, ke nëjë, tash mos kishtë në një nipë, kështë kameraman, një mbes, për mua. Ce do bësh ditë? Sot sot e çfarë do bënte? Shumë rroja ato të dera ato që kam parë që ka shumë. Po ti je polici i shtetit. Dal pension për 4 vjet. Stelar. Po, do më mendonte për 4 vjet është vinë në privat. Po po ti je i thash, më fal çfarë themi tash, çik si plak që tani i thash. Kur dalësh pensionit tash po ti duhet të jesh çik rroja funksionale aty tek ani, tash duhet të jesh domethënë janë security ato, nuk janë rroja, s'rrojnë pemët ti tash. Ja security merren me njerëzit kanë interaktivitet. Po do pyes unë dash çfarë i thosh? Albana, ku ka qenë rasti fundit që një mosmarrveshje jote mund të ketë kaluar në sherr fizik? Në përplasje fizike. Sa të policë njërë dhe... Në, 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 më... Po pse, orë, unë sa thash do më dështoj kjo. E hëngri me gjithë fara, u përcëllua komplet. Cila është figura publike më fallëson? Nga ta që ti nje. Unë ta... Ekrani është falsiteti të një pjesë të madhe. Këtë termi figura fallëson? Nga personajet publik, cili është fallëson? Pra, ndryshe, shfaqet në ekran është... Pra, pas kënë është tërsisht ndryshe si njëri. Thash, ekrani është fasad, të gjithë. Se po se në rol jam gjithmonë kështu. Ja. Po se në rol jam gjithmonë kështu. Ja. Se unë, ja. Jo, s'ka gjë, po kjo zbëhet më. Albana, si pas mendimit tënd, cili është personazhi më fallëso i ekranit shqiptar? Në që kuptim më fallëso? Në kuptimin që, okay, ekrani është fasad, të gjithë mund të jenë pak më ndryshe, mund të shfaqen pak më ndryshe, po në ekran është në prapa skenë është komplet e kundërta, ka një energji negative, është person negativ, është person mendje madh. Nuk e di. Unë, për mos t'i përmendur të gjithë njerëzit që punojnë në ekran, një nga një me emër tash, po them unë. Që mos ju shqetësoj edhe, por në përgjithësi, 7% ishin 3% që janë të vërtet që s'ka nazi për të humbur ose për të fituar. Se i kanë jetën të rezi ose i kanë kështu zero fare. 97% tjerë janë të gjithë, edhe të gjitha, sidomos të gjitha. 7 fytyrë që 2 fytyrë. Një shumë rallë njerëz të vërtet që janë siç që ato që thonë edhe në intervista i mendojnë vërtet ose i bin vërtet ose ato që thonë në një emision të caktuar ose në një këtë ju në punën që bëjnë, që jetojnë, si pas aty, sa i zbatojnë ato që thonë në jetë, janë shumë të rallë, janë, nuk e di, unë jo, 2 ose 3 nga 5.000 veta që përnë në televizion në Shqipëri. Nëse do flisnë për këtë 3 veta, do të thoje? Bota e televizionit është të merë. Nuk mund të t'i them ata që janë të mirë, sepse pas taj... Ngeret hatre atyre të tjerë. Ngeret, këshu që... Njëri më falë, thonë televizion, dhe më këshu jam unë, të gjithë të tjerë janë të shkëllqyër dhe shëmbullorë. Është hera e dytë që e takoj Albanon dhe ju siguroj që po të ishte ashtu si thot Albanon për veten e vetë, do ta kisha kuptuar tashmë dhe nuk do ta kisha ftuar për herë të dytë. Kalojmë tek pyetja tjetër. Sipas mendimit tënd, okay, në shitet tua, cili është politikani që nuk e duron dot fare dhe pse? Pavarësisht se nuk më duket shumë i përfshir apo shumë i dhëm pas. Jam aq i përfshir se nuk e ke iden. Je. Jam shumë i shqetësuar, jam i përfshir si qytetar. Okay. E ndjek me shumë vëmendje politikën shqiptare. Dhe politikani që urrej më shumë janë të gjithë pa përjashtim. Nuk ka bërë asnjëri asnjë gjë të mirë për Shqipërinë 31 vjet tranzicion. Një që t'jep shpresë. Asnjë, asnjë hiç fare, asnjë. Pa përjashtim.
të gjithë po e varrosin vendin, po e çojnë keqe, më keqe, më keqe, më keqe, më keqe. Jemi bërë si depresioni i madh rus. Në kohën e carit, para se të fillonte bolshevizmi. Këtu nuk ka asnjë shpresë. Është merr. Tu mbaron njerëzit shkollën e lartë me 10 dhe nuk gjen dot punë. Kjo ndodhe edhe në Amerikë. Po ndodhe në Amerikë, po ama përpiqesh ke një mundësi ka këtu është të merr. Këtu fiton gjithmonë më i forti, fiton ai që ka lidhje me politikanët, pastaj ndrohet qeveria, ndrojnë lidhjet i bëjnë me qeverinë e re dhe kështu me radhë. Kë po gënjejmë tash. Çfarë do ti do të has peca me zorun apo do të them të vërtetën? Nëse unë do të nuk ka asnjë gjë të mirë politika shqiptare. Janë të njëjtë njerëz që riciklojnë, riciklojnë, riciklojnë dhe stër riciklojnë sërish. Dhe nuk e kuptoj sa duhet të vjedhin që të ngopen. Se njeriu ka një limit, sa lekë të duhen, sa do jetosh. Janë njerëz, nuk janë ullinj. Sa do jetojnë 6000 vjet që u duhen kaq shumë lekë? Çfarë do arrin ku investojnë, për çfarë do investosh kaq shumë? Për çfarë do duhen 782 milion euro? Që nuk i bë ke dot me 200 milion euro, po do duhen 788 miliard, nuk e di. Shifra të çmendura resurse që i kanë vjedhur këtij kombi dhe këtij vendi, taksa që i vën këtij populli, ne jetojmë sikur jemi Luksemburgu dhe paguajmë sikur jemi Somalia. Jo unë, s'po flasë për vete, po flasë për popullin, ta kuptosh se sa i përfshirë janë politikë, se sa nga afër i ndjek gjërat, është të merë. Okay, nuk ka logaridhënje, nuk ka meritokraci, nuk ka... Këto janë bazat e një populli. Bazat e një populli demokratik, bazat, jemi në mes të Evropës, dhe jetojmë si në... nuk e di. Më përmenda pjesën e shpresës, këtë ma thua vetëm për pjesën e popullit që ti shikon, apo ndihesh edhe ti pa shpresë këtu? Pun jam unë ka buri pari më i pa shpresë. Okej, pyetja ime është, ne jetojmë si çfarë më mban? Do jam duhet të mbaj familjen me bukë, si ç'a më mban? Po mund të shkosh jashtë, të marrësh një punë tjetër, të marrësh. Po pse duhet të laj pjata jashtë kur punoj në profesionin tim? Profesion. Aktrimin kam ndër. Aktrimi ka qenë 5 vjeç ndrejme. Që 6 vjeç. Të bësh aktor. Tani pse duhet ta braktis? Unë nuk po qajm për vete. Më mirë kupton, nuk po them që jetoj unë keq. Patjetër, thjesht për atë që mund të thot Albano flet kështu. Po dhe për mua nuk ka shpresë sepse po them këtë, sepse nëse unë nuk e di se çfarë mund të bëj, por nëse bëj diçka të gabuar dhe me heqin nga puna, unë jam kështu. Zoti të dhash, pastaj të filloj punë prapë televizion tjetër. Në momentin që e figurë publike ka komente pozitive, ka negative, ti mundohesh që edhe ti ignorosh ato negativet? Unë më shumë ignoro të pozitive, të them të vërtetën. Pozitivet? Se nuk e di. Nuk janë njerëz që të bëjnë qefin, janë dhe njerëz që ndjejnë. I falenderoj me shpirt, por nuk i evitoj shumë komentet pozitive, sepse fillon të i përmbet të në qef, pasaj dhe umbet fokusin nga qëfar duhet të bësh në të vërtet. Nga komentet negative që ke lexuar, cilit ka prekur më shumë, që të mbeti në mendje më gjatë? Dhe jo, më kesh kuptove. Nuk të kesh kuptove, është pyetje. Po, është pyetje, me që të përgjigja për pjesën e parte, komendeve pozitive, ti mendoje se do më prek negativet. Unë i evitoj pozitivet, sepse të ju përnë vetja në qefe dhe thua o që nga mjëshe dhe unë betë fokusin nga puna. Po jo se më ndikoj negativet. Kur nuk më ndikojnë pozitivet, negative. Po negativet nuk i logaris fare. Nuk jap logari asë njëri ju. Po, në qofë se nuk i pëlqen puna që bëjun, unë ndroj kanal. Shka që thjesht? Shka që thjesht? Unë jap logari drejtorit tim, jap rrugari dhe punë dhe nëzitim kaqë. Në qofë sa ta më pak nashur me mua, në qofë sa ta më bëjnë komente negative, reflektoj e them, okej, që bëjnë gabim që të ndryshoj. Normalisht e du t'i marrësh, përësë që nuk gjithë të talët. Në fond mua t'ashim e shkruan një Rambo 253, që e aktor kot. Po mirë, a shumë ndonë, që ati them o Rambo 253. Të telefonoje një njeri tani dhe t'i kërkoj e falje, cili do ishte? Masë. Pse të kam betur peng, as kush, jo, as gjë, jo, për as një rast? Jo. Oke, okay, e supozem, nëse dashuria jetës tënde, dhe ishte martuar, ama ti e një tani, dashuroni marësisht, qëfar do bëja? Po është dashuria jetës tënde, është ajo që të vjen vetëm një herë në jetë. Dashuria jetës time nuk është martuar. E ka gjetur e të bërë? Është beqare, e kam gjetur dhe e kam humbur. Edhe nuk kam për ta marrë më mbrapë, se i kam në fjallën. E këtë më fjallën që s'do këtheni ma? Po. Lesi ma betë, shkot. Nuk është e martuar. Isha Allah martuar, i duhi uroj më të mirën me shpirt. Oke, okay, nuk duhet pysë për historinë të ndë, por, qëfar mund të ashtu një mashkull
ta di që një femër e do me gjithë shpirt, e ka dashur të paktën dhe ka qenë dashur e jetës dhe mos kthehet me të, është ego apo janë arsye të tjera? Jo, nuk është ego, është janë arsye, po deshë ti them, është. Okej. Unë mendoj që nuk jam mjaftueshëm i mirë për atë që është dashuria e jetës time. Është shumë rrallë ta djesh këtë nga njëri. Po, po shumë rrallë se bësh sepse nuk kanë marbles. E di shumë dhe marbles, mos ta them shqip tash. Nuk kanë të gjithë lajthi që ta pranojnë dhe t'ja thonë, ta duan aq shumë njerëz sa t'ja thonë në sy. Që ti meriton shumë më mirë, shumë shumë se unë. Jo për justifikim, se për justifikim e kam thënë 5000 herë për të hequr qafe goca që nuk duhet të rrihet. T'ja thuash vërtet njerëzit që ikse do të ndryshoj jeta për mirë. Po kur e do njëri aq shumë. Aq shumë. A nuk është po mirë? Po unë jam i pandryshueshëm, unë di si jam. Sa do thoja, a nuk është arsye mjaftueshme që të. Po nuk ndryshon dot, nuk e bën dot ullirin rrap, nuk e bën dot. Nuk e bën dot. Është pa mundur, nuk mund ndryshosh në këtë moshë. Se isha i alkoolizuar edhe që çështë do li alkoolin apo jo. Po. Atë sigurisht që do e bëja. Ja, thjesht janë gjëra shumë shumë më të thella, janë gjëra që kanë të bëjnë me mënyrën se si un jam si njëri. E kupton? Po. Ajo ndarjet ka çuar ndonjëherë në mendimin për shembull që do jem beqar për gjithmonë ose do martohem me një femër që s'është dashuria e jetës time dhe s'do jem aq i lumtur sa do isha me atë. Jo. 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 S'kam problem fare një të jem beqar e para e punës, nuk kam fare kështu. Ti je beqar mirë, po ta mbyllësh beqar. More edhe ta mbyll beqar se kam problem fare hiç. Vetë adoptoj një fëmijë dhe nuk e di. Jeta vazhdon. S'se kam problem, s'se kam ndonjë. Si pas mendimit tënd, cili është defekti më i madh i vajzave shqiptare? Me sa ke njohur? Kush jam mund të gjykoj vajzat shqiptare? Jo të gjykosh, me sa ke njohur? Nuk kanë asnjë defekt, janë shumë të mira. Okej. Okay. Janë çik të... Ndjekin pak shumë i të gabuar, po... Janë të mençura vetë, nuk dorim të ashtu të jap leksione për... Femrët janë 70% e popullsisë në Shqipëri. Kush jam mund të them se si jetojnë ose çfarë bin nga bin ose çfarë. Albano, cila është mënyra më e keqe ose më e çuditshme që një femër është ndarë me ty? Se ndarjet janë çik kshu, sidomos për femrat dhe përpiqim bjem sa më i sjellshëm kshu edhe e planifikoj që një ose dy muaj para që ta bëj sa më smooth. Që mos ta vuaj shumë. Kjo bie pak në ndeshme atë që më ke thënë intervistën përpara. Po po të them të vërtetën. Se më the atë histori me hedhjen e rrobave në. Po mirë, ajo që e kshu tash, ajo që impulsive dhe atë ta kam thënë njëra është edhe në përportalin, po gjëra nus, po e përmendash se tjetra është e martuar, është e shtatzanë, është. Hera e fundit në impulsivitet e parë dhe fundit ka qenë ajo? Po. Albano, për momentin të kemi në një lidhje? Unë e di që ti do të jesh privat për jetën tënde. Jo, nuk jam në një lidhje, nuk jam, jam single. Cili është defekti yt më i madh si partner? Vdes për shoqe të dashur. Mbaroj. Mos më thuaj që e ke bërë këtë gabim. Jo, Albano, po gabim jo. Po gabim duke ty, po për mua ka qenë. Një mrekulli, nuk di si ta përshkruaj. Ti mendon që është gabim të vdesësh për të shoqet e të dashurës. Për mua ka qenë një mrekulli. Të vdesësh me mendje apo ta kalosh në fakt? Moj në fakt. E mori vesh vajza. Kush vajzë? E dashur. Po ti se di për kë e kam. Edhe ato s'kan si ta di për këta kem. Jo, nuk e mori, po mendoj, femra me femrën dëgjoj, femra pendohet, bëhet emocionale, shkon e thot shoqes. E, po t'ja thot, plasit, që të bëndë dhe vras vetë, vetë ka arru, se zura me zorë. Albano, më thuaj që kjo ka ndodhur vetëm një herë dhe nuk është përsëritur. Ka ndodhur disa herë, edhe nuk bëjmë pishman fare, që të bëndë dëshim. A i ke hyrë ndë një herë në hak në një vajzë? Ja. Dhe e penduar? Ja. Cili është gabimi më i madh që ti ke bërë në jetë? Gjatë gjithë jetës tënde ai që e ke pikë në zemër. Shiko, unë mund të kem bërë gabime shumë. Okej. Okay. Jo mund të kem bërë, po kam bërë sa të duash. E rëndësishme që nuk pendojmë për asnjë. Nuk bëjmë pishman për asnjë. I kam bërë, okej, okay, mund të kem gabime. Plasi t***i. Jeta vazhdo. Qa të bërë? Ja, ku jemi sot.
tash. Të dorëzojmë polici, çka, sepse kanë bër krime. Hiko e. Ka kaluar. Po ka njerëz që mbajnë mendjen mbrapa. Po mirë, ata që mbajnë mbrapa, ta mbajnë, nuk se mbajnë mbrapa. Ti si ai? Cila është femra më mendje madhe showbizit shqiptar, nga ato që ti ke njohur? Ma nuk... Me mua nuk para në sielu, kështu, nuk janë të reguar. Kanë qënë të thjeshta, pozitive. Okej. Me cilën nga vajzat? Kush ka tentuar? As dua ta mendoj. Jo, nuk më kujtoj në një, po ka tentuar, i kam në të kuptoj që në fillim që shiko, më thënë, vetëm po t'i eshë, nuk e di, Aurela Gace, ose një këshu që ke bërë namin, që të nga abitësh, po mund t'a lejojt më bësh pak port, për ndryshe jo, jam vetë një shusë, s'ke që bësh. Këtë lejojt e të të bëje? Sëse t'a theme kaj shumë fjalë, po t'a lejojt a kuptosh që t'jetë për dëngla, ka radhë. Këtë lejojt e të bënd të bërë? Po të thashë, mund lejojt Aurelën, mund lejojt Inva Mullën, mund këto që kanë qardu njanë. Po. Këto të tregu shqiptarë, kështu nuk i mërë fare para, sush nuk bëhet fjalë. Po pëse duhet të sliden, pëse duhet jenë mëndje më dha ato me mua? Jem dakord. Jo vetëm me ty, po me asë. Kur unë mund të argumentoj të kundërtëm, pëse duhet jenë mëndje madhë me ato? Me cilën nga vajzat e showbizit shqiptar nuk do pranoje të ishe në një lidhje edhe si kur të të ashtronte me Flori? Jo, po të më ashtronte me Flori, mua. Ja dhash në kuptim të figurshëm, me mërë sida. Po të ashtroj me Flori, po më ashtroj me Flori, nuk e di. Oke, pa të ashtruar me Flori. Me kënë nuk do pranoje kur të kishe një lidhje dhe psa. Qa pjetje? Tajna. Hajna. Kida. Po, që jam qik i madhë për kidu në. Dhurata Dora. Dhurata është e martuar? Jo. Jo? Po mirë. Mirë, po e pranoj. E zgjidhëm edhe këtë punë. Do arrije të kthej pas një gabim që ti ke bërë dhe e ka lënduar shumë në nënën tënde, cili do ishte ai? Ti spendohesh, po që atë gabimin tani ti do kishe mundësi mos ta bëje. Nuk e di. Unë jam përpjeku gjithë jetën që mos ta mërzit asë një roman. Ta shi, gabime bëjmë të gjithë, po në që fëse kam lënduar, e kam lënduar pa dashi. E kuptone. Nuk ka asgjë të madhe që mame ta përmend të shtatë. Pa që mu s'kam rarë maman të shqe bërë, jam i që mëndër. Cile është këshilla me vyër që ti ke marrë gjatë jetës? Po ka shumë këshilla dhe janë të gjitha njësoj të barabara... Me vyër, a që ti... Janë në mënyrë të barabara zlefshme të vyër, atë gjitha, edhe nuk është se mi ka thënë njëri. Shumë i që i kam lexuar. Për shembo. Më mendohes të ta presë pjesën që mendohesh. Jo, më skep se ta presë është fare, të mbaj edhe këtë pjesën që më the, mos e presë të pjesën që mendohesh. Po mendohem, po të them, për shumë këshilla që me në Kuran, ose në librat të ndryshëm, ose gjëra këshu. Këshilla që të vlejnë për jetën, këshilla që të zonë nga njëzë mëngjur, nga shkrimtarët më të mirë, nga Dostojevski, nga Kadareja, nga Markezi, nga, nuk e di, nga Qehovi. Këshilla artistike nga libra i kanë shkruar aktorët e tjerë, nga aktorët më të mëdhenj në botë. Këto janë këshilla, çka këshilla që marrin. Albano e ka kaluar me sukses rubrikën Pyetja Hot. Albano, ndoshta pa e kuptuar, por ti shquesh për mesazhe pozitive që jep të publiku, sepse je shumë i hapur për historitë e jetës tënde. Je transparent. Kështu që unë dua të bëj tre pyetjet e fundit që kanë bënë me jetën tënde, ndoshta pak me të shkuarën. Kam lexuar një intervistën në që ke thënë, kam kaluar shumë net në rulet. Qëfar të shtu drejt bigjosit? Në shetë dëshira kurioziteti për ta filluar, apo është të tjera? Po... Nuk e di... Si të ta shpjegoj... Kur ke pirë alkohol për e të parë? Për një 10 vjetës. Po, kishe një arsye specifike pse e pive? Apo thjesht ashtu ndodhi? Që dole, a dile gjithmonë. Pije kafe, pije cappuccino, pije çokoladë, fëtë të këshu.
një ditë morën birë. Ose një, ku t'i gjuni, koktejl. Apo jo? Ja, kështu që dhe puna e bigjozit. E përdo njërë nga kuriozit. Del që del natë për natë, po pa hajtë, më shkoj mirë aty, luaj mirë, ta provojmë që. Deri sa bëhet zakon? Deri pas të që, kur të pëlqenë shumë, është si punë alkoholit, provonë alkoholin të pëlqenë, ovi që nga i mirë, thua. Sigurisht ato herët e para të hidëronë, njësoj bigjozit si alkoholi, se s'di që të bësh, se s'di që atë kështu. Pas të kur mësosh me alkoholi, si që mësosh me alkoholi, mësosh me bigjozit, mësosh me. Ok, për të gjithë ata, sepse ti ke thënë që ajo është e kaluar ajo të dhe e kalon. Për gjithë ata që thonë, nuk largohet kur varësia nga bigjozi, vetëm unë personalisht sa herë kam dëgjuar nga shumë njerëz që më kanë thënë, çfarë do t'i thoja? Ose ty çfarë të kanë ndihmuar që ta bësh? Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë dhe unë nuk u jemi sinqert tamam, domethënë, unë nuk u largova nga bigjozi. Thjesht shkova firmosa tek, nuk firmosa unë, ma dhe firmu, kështu dhe firmosa, ka firmosa mamaja dhe një, dhe mamaja, motra dhe një miku im, një shoku im. Firmosa në tretë e kjo autoriteti mbi qyrës kombëtare, Lirave të Fatit, që se ka emrin, a ka me që fërë të shumë, se shka një emrë kështu. Që po firmosa aty në Lirave të futesh në asinje doj, kazinoj në Republikë. Okay. Mirë po, në Shqipëri ka 780 kazino, që nuk janë regjistruara. Shumica janë kështu tavolina pokeri, nuk ka ruleta. Edhe unë thjesht hoqja dorë nga këto, do më thënë, nga ruleta dhe nga këto që shkone dhe unë betë 80 milion lek për 2 orë. Se këshu poker dhe këshu kam vazhdoar, blozja, kam blozë madje për fajtë për natë. Dheri sa e lash, në datën 26 gusht kam blozë për të fundit. Dhe u pëqa atere, dheri tash i s'kam blozë. Se lejohet që familjarët të shkojnë të firmasin për të gjithë? Po si lejohet, ja, për të gjithë që duan të lëmbi gjozin, mund të shkojnë. Të shkoj një familjar tek autoriteti kombëtar i mbikëqyrjes së Lojërave të Fatit, shumë duket se si e ka, po të kërkojnë në internet se del direkt. Edhe lejohet të firmosësh, mund të firmosësh për shokun. Okej. Okay. Kjo ka qenë një nga mesazhet më të mira dhe një nga mesazhet. Për familjarë dhe shumë e padiskutueshme, thua se na ka shkatruar, kështu i tregon një certifikat familjare që je i ati ose je mos e vllai ose kështu edhe firmos ti për atë. Dhe ai vetë, unë ashtu e kam marrë vesh, vajta një ditë tek një po e përmend emrin e gazinot të Lozja, nga më thamë nuk hynë dot. Pse i thash? Po, kanë firmosur ta kështu kështu ta, familjarët. Gjë më e mirë, mbajeni mend gjithë, edhe besoj sot me këtë intervistë kanë ndihmuar shumë familjarë. Gjithashtu ke thënë, alkooli solli shkatrimin e trupit tënd. Ka lënë në një pasoj, apo thjesht ishte diçka momentale, oke, ato pasojat e voglët alkoholit? Ato pasojat e voglët alkoholit. Oke. Okay. Së bashku me Albanën, do të kemi një sfit, nuk e dinë se Albanën do të pranoj. Më ke thënë që dikur ke shënë banakere. Po. Nëse unë do të ftojat në përgatiste një kapucino të lokali orës, do pranoj, do dije të apëj Albanën? Po. Po? Po e disa përtoj. E për të njëherë i e për intervjist. Po, cappuccino. Po, unë ditë bëjë 75 bëjë koktejle cappuccino. Cappuccino e bëjë në 4 mëngjesit në zgjosh. Po, e për ti po për tonë të një. Ok. Së shkëve 4 mëngjesit. Po, jo, e kam lafin që shumë e thjetë. Do të shpegoj direk si bëjë. Jo, me dhe pra. Shkëm njëherë për? Ok. Ok. Shkëm të lokali orës. Po, ku të shiku jemi këtë të bryli, duham bëjë të morë. Këtë ekspresin se kam përdojnë njërë. Do më zgënjesht, pos më pëlqeu cappuccino Albano. Okej. Ta është në bëndë të që koktejl, sa po pëndohën?
po të më shënduar të Altana? Do sheqer. Edhe sheqer. Më pse kështu shërbeje tani? Stop. Arrua mbi të rëndësishme. Çfarë? Faturën, asjel e kamarit. Nuk delgjë nga banatën pa faturë. Albana ke qarë? Faleminderit. Unë shikoj. Po, unë nuk di të bëj nga ato vizatimet. E kam lënë banakun para se të shpikeshin këto vizatimet. E vura re, po me të bëjë. E vura re, do me vizatim ti. Po mirë do ishte. Po mirë. Herën tjetër. Ja, s'ta bënoj. Hajde bini me vizatim. Ka qenë shumë mesi që të kisha të ftuar në gjithashtu, Glamour. Gjithashtu, faleminderit. Po si gjithashtu, ti kishën i ftuar i. Po gjithashtu dhe për mua kënaqësi që isha i ftuar në Glamour. Të urej shumë suksese. Faleminderit. Ne do shihemi sërish se kam shinjemi. Faleminderit. Faleminderit. Ka qenë kjo gjithçka përgatitur për mbrëmjen e sotme. Dua të falenderoj sponsorat e këtij emisioni. Faleminderit Auto Selvia për këtë limuzinë kaq të bukur. Ndodhen edhe 5 limuzina të tjera që janë të gjitha në sallonin Auto Selvia, se gjeni në autostradën Tiranë-Durrës, por nuk keni vetëm limuzina, keni edhe makinat e cilat sapo kanë ardhur nga Gjermania janë me çmimet më të mira dhe më konkurruese në treg. Telefononi më njëherë drejt Auto Selvia dhe do të përfitoni shumë ulje. Faleminderit edhe Taxi Lux për gjithu që lëvizni brenda për brenda Tiranë. Përfitoni 20% ulje, ndërsa gjatë qyteteve të tjera do të keni tarifa fikse, por më të lirat edhe më të mirat në treg. Faleminderit Taxi Lux që mendon për të gjithë njerëzit. Do të ridakohemi sërish të premten e ardhshme 22:30 në Radio Televizionin Ora. Deri atëherë ju puthem fort. Mua, mirupafshim. Ciao.